Në datë 8 prill 2024, dhe më thonë mas 2 javësh, ne do kemi eklipsin e djelit. Dhe më thonë zënjen e djelit, nga hëna. Ky është momenti kur hëna pozicionohet në mes të djelit dhe tokës. Djeli është shumë i ndritshëm dhe nuk mund shihet me sy të lirë, por edhe në rastin e eklipsit, pasi zihet mbi 90% e sipërfaqes djelit, djeli prapë është i rrezikshëm për të parë me sy të lirë. Kështu që gjithmonë rekomandohet që djeli shihet me syze apo safat për të parë djelit, me filtra shumë të errëta që lejojnë vetëm një pjesë të ditës djelit. Eklipsi i 8 prillit të vitit 2024 do fillojë që nga Oqeani Paqësor, do afrohet përnga Meksika, do kalojë në mes të Meksikës, do ngrihet diagonalisht në gjithë Amerikën, do kalojë nëpër Amerikë dhe do kapë edhe një pjesë të Kanadas, diku nga Toronto dhe Montreali, dhe pastaj do nisi të futet tek Oqeani Atlantik. Aty vjen dhe hija e tokës dhe aty përfundon si eklips. Megjithëse eklipsi ditë ndodh dhe më shumë se një herë në vit në tokë, ai ndodh në zona të ndryshme të tokës. Në të njëjtën zonë të tokës, ai ndodh ndoshta edhe më rrallë se një shekull. Prandaj, nëse ju jeni afër asaj zone, tentoni ta shihni eklipsin. Do jeni një pamje me vërtet ndryshme e veçantë.